ненаселене, добайневе, тергечене, пресмінене, шпаргується пер стонде, пили меж дві чмімет е шичанас лецо, а тер насер свої перзимія талонат, свої куш до тієт гетузі шпарблімі до парчин до шичанас лецо, Taloni në këtë numër zëri, për shpituës 000983 000983 për shpituës i shpërblimi të parë që ndonë shëqata letëzor. Ashtë në regullë? Atëherë në regullë, kurime, e një pituës i shmimit, shpërlimit të parë që e ndonë që gjata lezo. Ky është, e dalë të para kamerave. Kurime, shkojmë edhe me një shpërlim tjetër për zi në fërë. Fituës i dytë për sonde është 000981 000981 është fituës i shpërblimit të dytë për sonde që ndanë shëqata letëtara. Për para të? Gjo? Shqipërinë atëre është në rejnë. Atëre mere shpërblimit dhe ja jep këti djaloshi, para kamerave e lutem. Edhe çmimi, shpërlimi i tretë, për dhije, djaloshi more në vlerë prej 1.000 denarësh që i ndanë komandant Shqiponja dhe Muslim Market. Taloni fitues është në këtë numër, sërik, 001-397. 001-397 001-397 Shohim, a përfusën numre? 001-397 Merë mërëtimin, shkonë të Muslim Market, merë gjerë është shimorin e vlepë e 1.000 denarësh, një foto kujtim me Nasser Aliun, e kemi në serë edhe një shpërblen për sonde, gazeta lajmë shpërblen një shikues patlion me parapagim 6 mujor, gazeta ju bjen me post në shtëpi, të shojmë kush është aji i cili do të fitoj parapagim falas 6 muaj gazetën lajmë. 001-396 Hajde, 0095, ju jeni pituës i gazetës lajmë papare, kash muaj, ju jeni me posë, është të një foto me Naserin, i letë dhe në të këshillë organizativ. Këto që të sëndëruar po përpëndoj me tërheqen e shmërblimeve, vazhdoj me pjesën e ditë, Naserin të të mbajmë edhe pak minuta të studia i provizite. Atere shikues e ndëruar, Mim Rëma vazhdojnë turneu tradicional bashkimi 2014 këtu në Kumanov. Tashme e dini se turneu përveç që ka karakterin nga rrugës sportiv, është edhe turne humanitar ku të hollat që do të gëmërlohen, do t'i gojnë për familjet e dëshmorëve, invalidet të luftës, skamnorëve e kështu me radhë. Si në gjdo mbrëmje edhe sonte në këtë studio improvizuese në salën e sporteve në Kumanov, ku ftohen analist, komentues, futbolist të njohur. Sonte kemi nderin të kemi para jush futbolistin e ri të kombëtarës shqiptare, Nasser Aliun, djalosh që ka origjinën nga fshati Nagështak i Kumanovës. Nasseri pasi pranoi ftesën, erdhi për pushime disa ditore
në gjirin e tij familjar për të festuar dhe për të kryer disa punë familjare. Ne i urojmë mirë se ardhje në qytetin e Vendlinjës edhe si po i kalon këtu pushimet nësër. Mirë se ju gjetë, ne une kur të muj vi, se herë ku kam pushim e vi këtu në Vendlinjë, vi të shoh familjen. A erdhe kësaj radhe me më shumë dëshirë se herave tjera, sepse tani pranove ftesën që t'luash edhe për Shqipërinë, kishe disa dilema, kishe disa oferta që t'luan edhe për Maqedoninë, më në fund ju u përcaktuat për kombëtarën shqiptare, cilin ishin ato arsye që ti vendose? Ja, sa herë unë kur vinë këtu, kam shumë dëshirë të vinë këtu. S'ka punë se Shqipëllu ishte për Shqipërinë. Po çka vendose? Pse si ndodhi që të përcaktohesh? Po cila ishte arsyeja që shtyri që të përcaktohesh për të luash për Shqipërinë? Nëse unë kam luajt deri unë 21 kam luajt për Zvicrën. Po. E tani është jam shumë i vjetër më për me luajt për 21. Edhe Zvicra më tona së më ka kontaktu më për me luajt për Zvicrën. Tani e ka njësë puna me Maqedoninë. Tani edhe me Shqipërinë, tani është u dashmo me caktu. Me vendos, po. Edhe për mu, pinë fillim akon dëshira, po. Dëshira të luj për Shqipërinë. Tash nësër kombëtarja shqiptare e futbolit gjendet në një grup shumë interesant me kombëtarët të tjera, me Serbi, Danimark, Portugali, e shumë të tjera. A e keni ndjekë Shqipërinë në këto eliminatore që janë për Euro 2016 në Francë? I keni ndjekë ndeshjet e Shqipërisë? Ato të fundit, e sidomos këtë në Beograd që ndodhi ai incidenti. Po, në sa herë kur luan Shqipëria e këshiri këtë lojë të këshiri, i kam këshiri në normal, më ledhë më këtë familja e këshiri me këtë vetë. Të Bazele luajnë edhe dysa elitarë shqiptarë, Gjaka, atë kanë folur ata diçka për shumë për Shqipërinë, si janë pritë ose sa është krenarit luash për kuqezinë? Po, normal, këtë në kanë folën e Gashi, Gjaka, Ajeti, në kanë thonë se kur të plush për kuqezi janë shumë, kur të ishën fushë, janë shumë krenarë të plush të veshë që adresin kuqezi. A me ndonë se Shqipëria i ka shanset të mira për mu kualifikur në Francë? Po, kina shanset që... A është grubi vështirë? A është vështirë se nuk është asë një lojë shumë letë. Kush janë favoritë si pas teje aty? Po normal, favoritën është Portugali dhe Danimarka. Në Shqipëria mund të rëndit e si e treta, sepse ta është edhe vendi i tretë? Po, njerë vinë këto di, tani na dhe Serbia. Qka mund të presim për shumët bitën e ashëm në Shkodër dhe të luen në Shqipëria dhe Serbia? Lojë si... Lojë normal, si këtë tjere. A kur pret për shumët të debotosh për Shqipërinë? Po, inshallah është në mars. Ka njësur procedurat për të marrë pasaportën shqiptare? Po, është e kam njësë, kam morë të thonë dokumenta, që do të me qurë në Shqipëri, do të me pritë. Keni pas në një kontakt me Debiazin pasi pranove? Të ka marrë të kush në telefon nga Federata Shqiptare Futbolit? Jo, me Debiazin, jo, kam flash me Sokol Dautin, kam flash me qështu. Tash, kur u thoni për në Bazel? Nesër kështë me do të shkoj prapë në Zvicër. Kur nisin përgatitjet për sezonin pranverorë? Me 6 janar. Bazeli e ka bërë për shembull planin e përgatitjes, ku do të shkoj Bazeli, ku do të përgatitet për stinorin e tij? Do të shkoj në Spanjë, në Marbella. Sa do të qëndroni atje? 10 ditë, çështën. Tani kena më shkuar në Hamburg, kena lojë me Hamburgin. Çfarë janë shanset e Bazelit për ta fituar titullin kampion aty? Po, në Zvicër kanë fjallin. Po, është... Kush janë konkurent? Seria është konkurenti i parë. Amo është i këna hikë në 8 pike, i këna hikë. Është për tjerë ekipa do të bëndë zërë me në nëllë. Se vjetë i këna shumë skuadrën e mirë. Se vjetë pa të rrasën të luani edhe në Champions League,
nëse jo të jeni në terren, s'po ku keni qenë në banking ose e keni ndjerë atë aromën e Ligës së Kampionëve në ndeshjet me Realin dhe ekipe tjera të njohura të futbollit evropian. Mund të përshuash cilat ishin emocionet kur të luash me Realin ose udhëtimin në Madrid si ishte atje? Po, ke, Madridja është tjetër, që më thonë, tjetër se Bazeli. Klub më i madh. Shumë më i madh. Këtë më i madh. Edhe, por në fund, sërish do të themi të turneu tradicionali si ka karakterin humanitar, do të shka do të na kishit propozu, ose sigjeru, ose shka do të kishit thënë shikuesve këtu në salë sporteve në Kumanov, ata ndjekin turneu në cili ka qëllim humanizmin. Ky turne, për qëllime ka humanizmin, dhe më thonë, për të ndimu njerëzit në nevoj, njerëzit që kanë dhënë më të shtrejtit. Në unë e këshiri, kur të bujë me një mu, edhe unë e do t'japë para për gjithë të njërë. Atërë shumë falënderit, shumë falënderit që ishët misafir, na kërkon gjithë që në këtë mot të keqë të ligë, kur kishë edhe shumë borë, pranua që të vini dhe të jeni në këtë studio të ftoft, por ku biseda është e një rohë. Falënderit. Shukës në ruar, ndo që të bisedën me Naser Aliun, me lojtarin shqiptar të Kumanovës, i cili para pak ditë është pranoj të luaj për ekipin Kuqezi, është shqiptari i parë nga Maqedonia që ka pranuar që të luaj për Shqiprinë. Ne Naserit i dëshërojmë çdo të mirë në jetë, edhe për kombëtarën shqiptare, na plotësohet ëndra që së bashku me Shqipërinë të shkojë në Francë 2016, por edhe me Bazelin të fitojë edhe një titull kampioni.